Po këta me pas një me Serbia në Martin Berishën e këshin shkarku që i qenë ju kësh harru emni. Ka morë pare me thes për i Serbis edhe e kanë brujt krejt establishmenti. Me thes ka morë, një me thes. Aty vesh një njëri më në reflektonë, tjertë pas ta janë vetëm e përseritin që ka thot Albini edhe de Jona. Ta vetëm pëdojnë me mytë mendimin si, jo që kanë diçka, si më thonë, të prekshme këndër neve. Ja, nuk menoj që reflektonë se i kemi po kanë shkru statusa dhe në gjarë sabahit edhe njëtë notës, nuk pëdojnë që dojnë me reflektu, se aty vesh një njëri më në reflektonë, tjertë pas ta janë vetëm e përseritin që ka thot Albini edhe de Jona. Por rëndësishme është industria jonë, zeja jonë mu vetë disu edhe me ditë rolin tonë. Nuk ne përcaktojnë ta regullat, na jena industrinë veti, i kena përgjithësit tona, i kena trupat tona për vetë regullim, si KPMSH-ja edhe gjitha tjera, është organizata e gazetarve, si AGK-ja, i kemi po kanë reagu edhe reporterët pa kufi kanë reagu edhe organizata evropiane e gazetarve. Dhe më thonë, këtë kjo propagandë nuk vlenë në krasim me që ka thojnë kolegë tonë bëtënora, ata i din limitet tonë, edhe na i dim përgjithësit tonë, kështu që s'pres ndërgjithësim, pres ndërgjithësim të gazetarëve, do të thonë me luftu për drejtat e tonë. A pëllisht që qeveria do të marrë diçka në ato mbi 14 mediat e tjera që thotë që ka paraguzi në to? Jo, më duka ja thanë, jo 14 media, thanë janë edhe 14 biznese tjera që gjoja e kanë të njëjtin problem me klanin, po problemi është pse si kallëzu në emrat e tyre, do të thonë pse identifikuan veç klanin mbi 14 bizneseve që pas kanë problem në regjistrimin teknik, po këta me pas një me Serbia në Martin Berishën e këshin shkarku që i qenë ju kësh harru emni. Ka morë pare me thes për i Serbis edhe e kanë brojt krejt establishmenti. Me thes ka morë, një me thes. Jo kështu figurativisht. E ka mund shthesin me pare për i Serbis edhe këta kanë thonë që i kur gjosë kjo. Kloni ka po një gabim teknik e kanë përmirësu edhe u qunë krejt në kom me mshel klonin. Dhe përdojnë o banali kjo. A mendoni që do ndërmarrë edhe diçka për mediumin tuaj duke marrë parasysh që keni qenë një përgjim kogja të famshëm tash të Mimozës? Se di, nuk e kisha personalizu këtë sen, apo dim ta levat i kanë, ata kanë në kontroll, i kanë marrë këtë, i kanë qitë edhe dokumentat për mundë, më thonë, kundërshtim me ligjin, taksat e pagumet, pa pagumen, kundërshtim me ligjin janë ka i publikojnë, na nuk duduj njëni tjetërin, se më thonë, mas mi marrë lajmet për i qeverisë të pa përtypme. Këta kanë me botu lajmet rajshme, kanë me botu dokumentat pa filtrume, po na tjerë, pjesa tjetër na duhet me ditë që këta vetëm përdojnë me mytë mendimin, si, jo që kanë diçka, si më thonë, të prekshme këndër neve. Thank you.